Gjykata speciale në Hag ka vendosur që më 16 shtator të shpallë vendimin ndaj ish udhëheqësve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi dhe Recep Selimi, të cilët prej më shumë se 5 vitesh përballen me akuza për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Në vendimin për caktimin e kësaj date, trupi gjykues argumenton se afati për shpalljen e verdiktit është zgjatur për shkak të vëllimit të madh të provave dhe kompleksitetit të procesit gjyqësor. Sipas gjykatës, shtesë ka qenë e domosdoshme për të kryer një shërtim të plotë, të arsyetuar dhe të drejtë në të gjithë dokumentacionin të çështjes në përputhje me rregulloren e procedurës. 4 ish krerët e UÇK-s ndodhen në paraburgim që nga nëntori i vitit 2020. Procesi gjyqësor nisi me 3 prill 2023, ndërsa zyra e prokurorit të specializuar përfundoi paraqitjen e provave me 15 prill 2025. Më pas, ekipet mbrojtëse të Hashim Thaçit, Jakub Krasniqit paraqitën provat e tyre gjatë periudhës shtator-dhjetor 2025, ndërsa me 18 dhjetor 2025 u mbyllën zyrtarisht faza e administrimit të provave. Gjatë këtij procesi kanë dëshmuar gjithsej 134 dëshmitar, prej të cilëve 125 janë thirrur nga prokuroria, 2 nga mbrojtja e viktimave dhe 7 nga ekipet e mbrojtjes. Deklaratat për mbysje të palëve u zhvilluan nga 9 deri me 18 shkurt 2026, duke hapur rrugën vendimarrjes së trupit gjykues. Ndërkohë, në mbështetje të ish krerëve të UÇK-s janë organizuar protesta në disa qytete përfshirë Prishtinë, Tiranë, Shkupin, Hagën dhe Strasburgun. Një tjetër protestë mbështetëse është paralajmëruar të mbahet me 5 korrik në Zar të Kroacisë.